Prokurorinë e Tiranës, forcën e posaçme operacionale, pasi zbuloi se në këtë strukturë është përdorur një linje pa autorizuar interneti. Lidhemi tani me gazetaren Klodiana Lala për më shumë informacion. Klod, për çfarë bëhet fjalë? Po, Klevi, përshëndetje, si kurse ju e thate, njësia e mbiqyres policori është drejtuar prokurorisë të Tiranës me një kalzim penal për forcën e posaçme operacionale. Bëhet fjalë për një kalzim i cili është depozituar në muajin korrik dhe është hedhur në short nga prokuroria e Tiranës. Ky kalzim ka të bëjë konkretisht me dyshime të forta se në forcën e posaçme operacionale është përdorur një linjë e pa autorizuar interneti e për këtë arsye ka dyshime të forta se mund të kenë rrjedhur të dhëna sekrete e po ashtu mund të kenë shpërdoruar detyrën zyrtare të kësaj force të posaçme operacionale. Sipas burimeve të besuara të News 24, kallëzimi dhe referimi është bërë në prokurori top sekret dhe si pas shorti të hedhur nga prokuroria rezulton se ky hetim po kryhet nga prokurori Dritan Nushi. Ky është hera e parë në fakt pas Imsi Keqëri që AMP i drejtohet prokurorisë. Në rastin konkret bëhet fjalë për një kallëzim për një nga strukturat më të rëndësishme të policisë së shtetit, strukturë e cila autorizohet nga prokuroritë, konkretisht nga prokuroria posaçme ku ne ndodhemi aktualisht, por edhe prokuroritë të tjera për të bërë vëzhgime apo përgjime të njerëzve të njohur të botës së krimit, të politikës të cilët dyshohen për përfshirje në krim apo në korrupsion, si dhe njerëz të biznesit. Për këtë arsye, përdorimi një linje të paautorizuar interneti konsiderohet një shkelje e rëndë dhe hetimet pritet të nxjerrin në dritë edhe të dhëna në lidhje me këtë çështje, e cila sigurisht, sikur se thash, është mbajtur në top sekret nga ana e autoriteteve deri në këto momente. Qartë. Kjo, çfarë dyshohet se kryej me këtë linjë interneti të paautorizuar dhe nga kush përdori? Atëherë duhet theksuar Klevi që prokuroria ka dyshime të forta se kjo linjë interneti është përdorur për shpërndarjen e të dhënave, nisur edhe nga konsultime që ka patur me ekspertë të IT-së. Edhe News 24 ka kontaktuar disa prej tyre, të cilët deklarojnë se sistemet e policisë së shtetit janë sisteme të mbyllura, çka do thotë që informacioni qarkullohet vetëm përmes linjave të autorizuara apo sistemeve të autorizuara, sepse në këtë mënyrë parandalohet rrjedhja të dhënave, por gjithashtu gjurmohen të gjitha klikimet apo aksesimi në informacione të ndryshme. Në këtë mënyrë, përdorimi një linje të autorizuar si pas prokurorisë ka dyshime se mund të jetë përdorur për shpërndarjen e informacionit apo rrjedhjen e informacionit pa lënë gjurmë, ndërkohë që mund të përdoret edhe për hakerimin e sistemit. Megjithatë, këto janë vetëm të dhëna dhe dyshime të para, sepse prokuroria është duke kryer hetime dhe ende në këto momente nuk ka një person përgjegjës apo të arrestuar në lidhje me këtë çështje, e cila në fakt në pamje të parë mund të konsiderohet skandal përderisa është përdorur një linje pa autorizuar interneti, sikur se thash në njërë nga strukturat elitare të policisë së shtetit. E qartë, skandal pas skandalje, duke qenë se pak ditë më parë kemi patur arrestimin e kreut të forcave të operacionale, zotin Olton Bistri. Ka emrat të tjertë përveçëm në këtë kallëzim? Duhet theksuar që kallëzimi nga AMP-ja është bërë përpara se Olton Bistri, shefi i forcës së posaçme operacionale, të arrestohej nga ana e SPAK për përfshirje në grupin kriminal dhe për kontakte direkte me biznesmenin Pëllum Gjoka, i po mbahet nën arrest në ndyshimet për shpërdorim detyre, ndërkohë që ky kallëzim nuk di ende të them nëse e rëndon apo jo opozitën e zotit Bistri, por ajo çfarë duhet thënë është që prokuroria e Tiranës ka dërguar një sër shkresash, por edhe ka pajtuar ekspertë të ndryshëm për të kryer ekspertimin, sepse duhet theksuar po ashtu se në momentin që është bërë kallëzimi, AMP ka dorëzuar edhe pajisje në internetit, e cila është përdorur për këtë linjë të paautorizuar të internetit në forcën e posaçme operacionale. Duke qenë se bëhet fjalë për një hetim të mbajtur top sekret, policia dhe prokuroria kanë qenë të jetë rezervuara për të dhënë detaje, por ajo çfarë duhet të thënë është që dyshimet shkojnë në fakt sa i përket rrjedhjeve të dhënave apo aksesimit në sistem ku sigurisht ka të dhëna sensitive për njerëz të rëndësishëm, sikurse thash, jo vetëm politik, biznes, por edhe të krimit. Dhe për këtë arsye, kjo çështje patjetër që kërkon një vëmendje të jashtëzakonshme nga njëra anë, por në lidhje me pyetjen tuaj se kush janë zyrtarët e përgjuar, më falni, të kallëzuar, ende nuk mund ta kemi një përgjigje për këtë çështje, derisa Agjencia e Mbikëqyrjes Policore
ka refuzuar të japë informacion për këtë çështje, ndërkohë që Prokuroria e Tiranës ka konfirmuar vetëm faktin që ka nisur një procedim penal, por pa dhënë detaje të mëtejshme lidhur me ecurinë e hetimit. E qartë, Klodina, të falenderojmë shumë për gjithë informacionet që ndave me ne, ne do të vijojmë informacionet të tjera tani. Një 26 vjeçar u godit